Ndërtoje lirë. Ju i besuat ndryshimit. Ju e përkrahet ndryshimin. Ndryshimi prej 10 vjetorit erdhi për komunën e Gjakovës. Urime fitoria! Sonte, Komuna Gjakovës ka votu gjithkund për ndryshimi. Ma e bukra e votës sonte ka qenë që gjithkund njejt në Komunën e Gjakovës është përkrahë ndryshimi. Sonte unë du t'i kthehem edhe një herë asaj që njejt, si kurse 14 vite më parë, për mua sonte keni qenë me shpirtin e Eltonit, Permetit, Gjithkovës, Hotit, e të gjithë atyre bive dhe bijave që nuk kushtojnë asgjë për veten. Sonte e kemi shënu historinë e re të Komunës Gjakovës. Një kthesë të madhe për zhvillim, për demokraci, për liri. Unë ju them sonte se ju jap betimin që bashkë me ju do ta zhvillojmë Komunën e Gjakovës. Që ky vend, nuk do t'jetë më vendi depresionit, por vendi zhvillimit. E jep një besën. Kemi nevoj për pun, kemi nevoj për pajtim, kemi nevoj për qetësi. Edhe 4 vite. Kemi 4 vite pun, 4 vite fes, 4 vite zhvillim për Gjakovën që i ka mungu shumë vite ma parë. Ajo! Ajo çfarë ne bashkë do bëjmë janë mrekulli, por duhet jemi më të bashkuar se kur, më të fort se kur. Sonte, ju them, të festojmë me dinjitet, me qetësi, të respektojmë të gjithë, edhe ata që kanë hub, ju kam thënë, do t'jem kryetare e gjithve. Gjakova ime, ndonë se 4 vite me vonesë, shpresa po bëhet realitet dhe do ta kemi guximin për të vepruar. Ju dua shumë. Vazh